Shumica e historive të dashurisë fillojnë kur themi pranoj. Ta mbaj dhe ta ruaj, ta dua dhe të kujdesem. Në të mirë dhe në të keq. Në kohë të mira dhe të këqija. Nuk ka rëndësi nëse historia është e panjohur apo jo e përsosur. Që nga ajo ditë e më pas, vazhdon historia juaj e dashurisë. Përpara Perëndis, Me Perëndin. për gjithë ditët e jetës suaj. Ju mund mos e përkufizoni dashurinë e përsosur siç e përkufizojnë të tjerët, por jam i sigurt që keni përkufizimin tuaj. Kuptoni që gjithë secili ëndron që ta gjejë njeriu në veçantë që do t'i realizonte ëndrrat që ka. Por a është ky qëllimi i dashurisë së vërtetë? Padyshim, gjetja e njeriu të duhur është pjesë e kërkimit të dashurisë së përsosur, por në të vërtetë duhet ketë më shumë, me që të gjithë e dimë se nuk ekzistojnë njerëzit e përsosur. Sot në moment vendimtar, do të nisë një seri të re me titull "Çfarë ka për të thënë Bibla për dashurinë, martesën dhe seksin?". Kjo seri mesazhesh bazohet tek ajo që shkroi mbreti Salomon për dashurinë dhe martesën në poemën e tij Këngët e Salomonit. Unë shpresoj të më ndiqni në mesazhin e parë që kam titulluar "Të ndrosh dashurinë e përsosur", pas pak në programin e sotëm të Moment Vendimtar. Nëse e keni një Bibël, ky është libri i saj që mbase nuk ju është kërkuar kurrë në kishje ta hapni më përpara dhe është libri i Këngëve të Salomonit dhe është në 10-ën e vjetër. Vjen menjëherë pas librit të Predikuesit dhe menjëherë përpara librit të Isaias. Prandaj gjeni Kantikun e Kantikëve në 10-ën e vjetër. Ne po fillojmë një seri të re mesazhesh që me guxim e kemi titulluar "Çfarë ka për të thënë Perëndia për dashurinë, martesën dhe seksin". Dhe e di që disa njerëz do të mbeten të habitur që Perëndia ka diçka për të thënë për këto gjëra. Por e di që do të habiteni, qëndroni me ne. Në fakt, në një deklarat shumë të qartë, Perëndia thot se seksi brenda martesës është i bekuar prej tij. Në fakt, më lejoni që ta çoj pak më tutje këtë. Perëndia e shpiku martesën dhe Perëndia është arkitekti i intimitetit seksual brenda martesës. Gjithsesi, e kujt ishte kjo ide? Ishte ideja e Perëndisë. Perëndia e krijoi gjithçka në këtë mënyrë. Tani nëse e hapni këtë libër dhe filloni të lexoni, keni përzbuluar dy personazhe kryesorë. Salomoni është i dashur i bari dhe Shulamitja, që është shumica e njerëzve i referohen thjesht si Shulamite për t'i dhënë një emër. Salomoni është i dashur i bari dhe Shulamitja është e dashura e tij. Dhe libri tregon historinë e dashurisë së tyre. Kjo ka për qenë si një histori që vazhdon edhe nuk duhet ta humbisni. Dhe çdo javë do të kemi një kapitull të ri. Nuk ju premtoj se do të jetë aq emocionues sa një film, por është në Bibël dhe është e mirë. Dhe rrjedha e historisë vazhdon kështu. Mbreti Salomon jetoi në shekullin e 10 para Krishtit. Ai është mbreti më i pasur i Izraelit dhe zotron vreshta në të gjithë kombin. Dhe një nga këto vreshta është afër kodrave të maleve të Libanit. Një ditë, ndërsa ai po vizitonte një nga vreshtat e tij afër maleve të Libanit, Salomoni pa një vajzë të zonës që quhej Shulamite. Dhe ajo ishte jashtëzakonisht e bukur. Dhe ja mori zemrën atij. Dhe për disa kohë, ai e vizitoi më shpesh vreshtin e tij në Liban, për ta parë atë në shtëpinë e saj në fshat. Më në fund një ditë ai i kërkoi asaj që të martohej me të. Shulamitja filloi të mendonte seriozisht nëse e donte vërtet atë dhe nëse do të ishte e lumtur të jetonte në pallatin e mbretit. Por në fund, pasi u mendua gjatë, ajo e pranoi propozimin e tij. Dhe Salomoni dërgoi një kortezh martesor për të shoqëruar nusën e tij të re në pallat në Jeruzalem. Libri hapet me Shulamiten që po bën përgatitjet dhe pasazhi e shtjellon me detaje edhe atë që ajo mendon për të gjithë këtë dhe na tregon edhe detajet e dasmës dhe të natës së dasmës. Dhe ata kalojnë në intimitet që na përshkruhet me shumë shije dhe kështu mbyllet pjesa e parë e librit.
Kurse pjesa e dytë e librit flet për gëzimet dhe problemet në martesën e tyre. Tani, Kantiku i Kantikëve është një seri prej 15 reflektimesh të një gruaje të martuar, mbretreshës së Salomonit, Shulamites, teksa ajo kujton ngjarjet që çuan në këtë martesë dhe gjithçka që ndodhi. Këto reflektime na tregojnë në 15 poema të shkurtra dashurie dhe në disa përkthime të Dhjatës Vjetër. Në fakt mund ta gjeni librin të ndarë në paragrafe. Tani do të më duhet që të shoh disa prej tyre në disa vende të ndryshme. Por është e rëndësishme që të kuptojmë se ky është një libër për dashurinë, është një libër për martesën, është një libër për intimitetin. Më lejoni që të trajtoj një pyetje që disa njerëz e kanë pasur që në fillim. Siç e dini, Salomoni, edhe pse e filloi mirë, nuk e përfundoi mirë. Ai ishte një njeri i bekuar me çdo gjë që Perëndia mund t'i jepte dhe atij Perëndia i dha vërtet çdo gjë që kërkoi. Por nëse doni të dini se çfarë ndodhi me të, sepse nuk kemi kohë sot, shkoni te 1 Mbretërve kapitulli 11 dhe aty do të zbuloni se Salomoni, kur u plak, siç na thuhet aty, e ktheu zemrën e tij larg nga Perëndia dhe filloi të përfshihej me kombet e tjera, dhe ai u martua me gra të huaja nga kombet të tjera dhe e korruptoi veten, dhe në kohën kur ishte në fund, ai kishte pasur 700 bashkëshorte dhe 300 konkubina. Dhe dikush tha, po si mund të shkruajë një libër mbi rëndësinë e monogamisë dhe martesës, kur ai kishte këtë lloj reputacioni? Dhe përgjigjja për këtë është, ky libër flet për Salomonin kur ai po ecte me Zotin. Dhe ai nuk eci me Zotin gjatë gjithë jetës së tij, dhe nëse do të mund ta pyesni Salomonin sot, ai do t'ju thoshte, unë e katranosa keq, e prisha fare. Por në këtë libër ne kemi historinë e mbretërimit të tij të hershëm dhe romancës së tij me Shulamiten. Prandaj shpresoj kjo do të na ndihmojë të ecim përpara. Tani në Biblën time nuk mund ta shihni dot, por kur fillova ta studioja këtë, vura re se aty ishte një fjalë që vazhdonte të përsëritej në kapitullin e parë, dhe ishte fjala dashuri. Dashuri, e dashur, i dashur. 10 herë në kapitullin e parë, një formë e fjalës dashuri shfaqet në kapitullin e parë të Kantikut të Kantikëve. Sepse ky është një libër për dashurinë dhe në veçanti na flet për ëndrat e vajzës Shulamite që do të martohet me mbretin Salomon. Dhe ajo po ëndron për dashurinë. Për këtë arsye mesazhin e kam titulluar Ëndra për dashurinë. Sa prej jush e din se andej nga fundi i adoleshencës, të gjithë fillojnë të ëndrrojnë për dashurinë. E po këtu kemi Shulamiten që po ëndron për dashurinë dhe fillon me ëndrrën e saj për të shprehur dashurinë, dhe më duhet ju them se disa libra dalin ngadalë në temën që kanë, kurse të tjerë temën kryesore e shohim që në vargun e parë, dhe ja si është vargu i parë. Kantiku i Kantikëve që është i Salomonit, më puth me të puthurat e gojës së vet, sepse dashuria jote është më e mirë se vera. Mirë se vini te këngët e Salomonit. Këshilltarët e martesave na thonë se puthja nënvlerësohet jashtëzakonisht. Dhe në fakt, na thonë se puthja është shenjë e një martese të shëndetshme dhe romantike. Madje edhe më shumë se sa seksi, një nga gjërat e para që duhet bëjnë bashkëshortët kur nuk shkojnë mirë është të japin një puthje. Kjo është diçka që duhet ta shënojmë diku. Puthja është e rëndësishme, mos ndaloni së puthuri. Shprehja e dashurisë. Por më e rëndësishme se shprehja e dashurisë është përvoja e dashurisë. Nuk kemi kaluar as vargjet e para të këtij libri dhe fillojmë të kuptojmë se dashuria është më shumë se sa puthjet. Është më shumë se sa një çast pasioni. Është emocioni më gjithëpërfshirës dhe më i plot i njohur nga njeriu. Mund të shprehet me një puthje, por Shulamitja na sugjeron disa mënyra se si ëndron që ta doj Salomonin. Në respektin më së pari që ai kishte për veten, vini re vargun 3. Nga aroma e vajrave të tua të këndshme, ajo po flet për Salomonin. Salomoni kishte aq respekt për veten e tij sa të hidhte aromë dhe parfum të mirë. Dhe ajo e pasqyron këtë në poemën e saj.
Ai kishte një parfum që e bënte për vete Shulamiten. Dhe mendoj se ju burra, nëse nuk mësoni asgjë tjetër nga kjo, duhet të shkruajmë në shënimet tona që duhet përpiqemi të mbajmë aromë të mirë për bashkëshortet tona. Dua të them, nuk është e vërtet kjo gjë? Ajo e përjeton dashurinë e saj në respektin që ai kishte për veten, por edhe në reputacionin që ai kishte te të tjerët. Le të shohim vargun e 3. Emri yt është një vaj i parfumuar i derdhur, prandaj të duan vajzat. Vargu 3 përshkruan emrin e Salomonit si një vaj i parfumuar i derdhur. Këtë po na thot ajo Salomon, emri yt është si një vaj, si një aromë mirë, si një parfum i derdhur. Dhe Shulamitja po na thot se ajo e do kaq shumë Salomonin, saqë edhe kur dëgjon apo e mendon emrin e tij, kjo i krijon në zemër një dëshirë për të. Por më shumë se kaq, emri i tij është karakteri i tij, reputacioni i tij. Dhe kur Shulamitja dëgjon që Salomoni të përshkruhet si një burr me karakter dhe integritet, kjo ja shton dashurinë që ka për të. Një nga nevojat më të mëdha në jetën e një burri është që të respektohet nga bashkëshortja e tij, dhe këtë do ta shohim her pas here te këngët e Salomonit. Kur një burr është i respektuar nga miqtë e tij, kjo e forcon respektin që ajo ka për të. Dhe Biblia na thot se edhe vajzat e tjera e duan Salomonin. Ai ishte beqari më i kërkuar në Jeruzalem. Dhe kur Shulamitja, pas se si e shihnin vajzat e tjera Salomonin, dhe kur e kuptoi se ai i përkiste asaj, kjo e bëri edhe më të fortë dashurinë që ajo kishte për të. Paige Patterson, i cili ka shkruar një komentar të shkurtër mbi Kantikun e Kantikëve, shton disa mendime. Ai thot lavdrimi i emrit të Salomonit është i rëndësishëm, sepse pasqyron një temë që do të rishfaqet shpeshherë në këtë këngë, që do të thotë se intimiteti i dashurisë seksuale pohohet edhe me perceptime dhe përkushtime të tjera. Në këtë rast, admirimi i Shulamites për Salomonin dhe lavdrimi i emrit të tij nga ana e saj portretizon gati një admirim të madh për të. Perceptimi i saj siguron një marrëdhënie të tillë në të cilën dashuria seksuale mund të marrë kuptimin e saj më të thellë. Dhe e gjitha kjo do të thotë se intimiteti ynë me partnerin ton nuk fillon te dhoma e gjumit, por fillon në mënyrën se si ne jetojmë jetën ton, me respektin që kemi për njëri tjetrin. Në jetën që jetoj mund të thoni e po nëse ajo nuk e din, nuk ka rëndësi, po ka rëndësi. Sepse tani njerëzit që ju njihni dhe që ajo nje nuk kanë më respekt për ty. Ne mund të dallojmë kur dikush na respekton. Dhe dua që t'ju them diçka miq, në kulturën tonë të sotme, kjo është diçka për cilën duhet të ruhemi në çdo mënyrë të mundshme. Burra, në asnjë mënyrë ne nuk duhet të lëmë shkak që dikush të hedhë dyshime për karakterin ton dhe që fjalë të tilla të dëgjohen nga bashkëshortet tona. Kjo ka për të filluar të dëmtojë marrëdhënien ton më shumë se çdo gjë që mund të përfytyroni. Nuk do të thotë se duhet jemi të përsosur. Dhe ndonjëherë disa prej jush mund thonë, po pastor Jeremia, tashmë ka ndodhur kjo, nuk e mbaruar ende mesazhin e parë dhe unë jam në telashe. Po ju tregoj atë që di, dhe kjo është e rëndësishme. Për ata që duan ka gjithmonë shpresë. Nëse ju intereson ajo që Perëndia thot, mund mos keni bërë gjërat e duhura në të shkuarën, por kuptoni se mund filloni tani. Vendosni një vit dhe thoni, Perëndi, nuk i kam ditur disa nga këto gjëra në të shkuarën dhe nuk kam qenë ashtu siç duhet isha, por tani i di, dhe që nga ky çast e tutje do t'jem ai burr të cilin bashkëshortja ime do ta respektoj. Unë do t'jem ajo lloj gruaje që bashkëshorti im do t'i besoj dhe do ta respektoj. Mbase nuk kam qenë gjithmonë kështu në të shkuarën, por kuptoj se sa e rëndësishme është dhe është aq e rëndësishme se do ta bëj prioritet në jetën time dhe më lejoni t'ju them, mos u dekurajoni nëse do të dështoni. Biblia është e mbushur me këtë mesazh, ka shpresë për të gjithë. Nëse do të filloni aty ku jeni që të bëni atë që dini. Respekti që ai kishte për veten e tij, reputacioni që ai kishte te të tjerat, dhe pastaj marrëdhënia që ai kishte me të. Le të shohim vargun 4. Tërhiq më te ti, ne do të rendim pas teje, mbreti më çojë në dhomat e tij, ne do të kënaqemi dhe do të gëzohemi te ti, ne do ta kujtojmë dashurinë tënde më shumë se verën, kanë të drejtë që të duan. Ajo ishte e sigurt në marrëdhënien që kishte me Salomonin.
nga vetë detyra që kishte, nga natyra e asaj që ai bënte. Ai ishte mbreti i Izraelit, ai ishte një njeri i pasur, me gjithfarë lloj biznesesh në të gjithë botën, siç njihen atë kohë. Shumë e rëndësishme, por ajo e dinte se për Salomonin asgjë nuk ishte më e rëndësishme se ajo. Shumë shpesh sot, vajzat mund të thonë diçka të tillë për një djalë. Ai është shumë i pashëm. Por për këtë status lind një pyetje, i pashëm si? Nuk ka asgjë të keqe që t'jesh i pashëm dhe të reqës, por çështja e vërtet nuk është nëse një burr është i bukur në dukje, por nëse një burr duket bukur në sytë e Perëndis. Kjo bën gjithë ndryshimin e botës. Pra ka ndruar për romancën e dashurisë dhe tani në vargun 5 le të bëjmë edhe kalimin dhe të ndrojmë për një çast për realitetin e dashurisë. Për këtë na flitet në pjesën tjetër të kapitullit. Së pari, Shulamites i duhet ta pranojë realitetin e paraqitjes së saj dhe ky është një varg interesant. Vargu 5 thot: "Unë jam e zezë, por e bukur, o bija të Jeruzalemit, si çadrat e Kedarit, si perdet e Salomonit. Mos shikoni se jam e zezë, sepse dielli më ka nxjerr. Bijtë e nënës ime janë zemruar me mua, më kanë caktuar të ruaj vreshtat." Tani teksti thot se Shulamitja po shkon në pallatin mbretëror dhe aty e syt përreth dhe menjëherë kupton se është krejtësisht ndryshe nga çdo kusht tjetër. Ajo thot: "Unë jam e zezë, por e bukur." Salomoni e zbuloi Shulamiten një ditë kur ishte duke vizituar vreshtat. Dhe kur ai e gjeti atë, ajo po punonte jashtë nëpër vreshta. Dhe shkrimi na thot se nuk e dim të gjithë historinë, por vëllezërit e saj ishin zemruar me të dhe e kishin detyruar të ruante vreshtat, dhe ajo përfundoi nëpër fusha duke u kujdesur për vreshtat. Ajo është detyruar të bëjë këtë punë nga vëllezërit e saj të zemruar, dhe si rezultat i qëndrimit në diell, ajo është bërë shumë e zezë. Kjo nuk ka lidhje me racën, por me një grua me lëkurë të zbekt që ka jetuar i jashtë dhe ka marrë një ngjyrë çokollatë. Tani, ndryshe nga kultura jonë, në atë kohë kjo nuk konsiderohej si shenjë bukurie. Të ishe e bukur në atë kulturë do të thoshte të kishe një lëkurë të bardhë, sepse kjo tregonte se ishe një grua që kishe jetuar brenda, që kishe një nivel të mirë social, kishe një lëkurë të bardhë. Dhe ndërsa Shulamitja ecën nëpër pallatin e Salomonit, ajo sheh gjithë këto gra me lëkurë të bardhë dhe ndjen se ato ja kanë ngulur syt, sepse ajo duket ndryshe, por ajo e kupton këtë. Mund të jem e zezë, por jam e bukur. Ja se çfarë duhet të dim për Shulamiten, ajo kishte një përshtypje të mirë për veten e saj. Ajo e dinte kush ishte dhe kush nuk ishte, por ajo ndjej rehat me atë që ishte. Dhe pastaj, ajo jo vetëm që e pranoi realitetin e paraqitjes së saj, por ajo pranoi edhe përgjegjësinë e paraqitjes së saj. Vini re në vargun 6. Ajo thot: "Më kanë caktuar të ruaj vreshtat, por vreshtin tim nuk e kam ruajtur." Tani edhe njëherë, në këtë pasazh është përdorur një metaforë dhe më pas ajo flet për vreshtin e saj dhe këtu i referohet trupit të saj. Ajo po thot: "Unë jam kujdesur për vreshtat, por ndërsa po kujdesesha për vreshtat, nuk jam kujdesur shumë për veten." Ajo kishte një bukuri natyrore, por nuk kishte asgjë nga gjërat që kishin gratë e oborrit për ta shtuar bukurinë. Ajo nuk kishte as vajra, as parfume, banjo luksoze apo rroba të bukura. Këto ishin gjëra që nuk i kishte një vajzë fshati. Por është e dukshme teksa lexojmë këtë, se Shulamitja merr mbi vete përgjegjësinë e saj që është dhe në të njëjtën kohë dëshiron të jetë gjithçka që mund të jetë. Për atë që ajo do, ajo thot: "Unë jam e zezë, por jam e bukur." Por mund të isha edhe më e bukur nëse do t'i kisha mundësitë që kishin gratë e tjera të oborrit. Një nga gjërat që zbulojmë te këngët e Salomonit është se edhe pse pamja e jashtme nuk është e vetmja gjë për cilën duhet kujdesemi, ajo është diçka për cilën duhet kujdesemi. Më pas asaj duhet që të pranoj, edhe si pjesë të kësaj, arsyet e mungesës së Salomonit. Vini re vargun 7. "Thua mo ti që të dëshuron zemra ime, ku e kullot kopen dhe ku e lë të pushoj në mesditë? Pse vallë duhet jem si një grua e mbuluar me vel pranë kopeve të shokëve të tu? Ajo që po ndodh këtu është kjo: më duaj mua dhe përpjekjet e mia." Disa prej ju shpatët një diskutim këtu për këtë javën e shkuar.
Si mund kemi një marrëdhënie kur jemi kaq të ngarkuar me gjërat që bëjmë? Shulamitjes ju desh të përballej me këtë në këngët e Salomonit. Dhe e di që duhet ketë një ekuilibër për këtë, por burrat duhet jenë të lirë të bëjnë punën e tyre dhe pastaj burrat duhet kenë përgjegjësinë që të kuptojnë se janë vendosur në pozitën e të qenit priftërinj në familjet e tyre dhe bëni mirë ta merrni këtë seriozisht. Pra këtu kemi një marrëdhënie jep e merr që e ka fillesën që në 10-ën e vjetër. Dhe në fund të këtij paragrafi të shkurtër, Shulamitja nuk e di se ku ndodhet Salomoni tani, dhe historia vazhdon i javën tjetër. Por para se të mbyllim Biblat, duhet të mbaj mend 4 gjëra. Së pari ju duhet mbani mend, ndërsa e kujtoni këtë pasazh, se dëshira e tyre për dashuri dhe martesë ishte në ADN-n e çdo shpirti njerëzor. Pse mendoni se kur arrim një moshë caktuar, fillojmë të mendojmë për gjetur dikë, fillojmë të mendojmë për të martuar? Nga vjen e gjitha kjo? Kjo nuk është diçka njerëzore, Perëndia e ka vendosur në ne. Që në librin e Zanafillës Perëndia tha, nuk është mirë që njeriu të jetë vetëm, unë do t'i bëj një ndihmë që i leverdis, dhe në këtë çast filloi ideja e martesës. Është një dëshirë dhënë nga Perëndia, ai e vendosin zemrat tona. Numri 2, kompozimi i intimitetit është shpirtëror, emocional dhe fizik. Një nga gjërat që zbulojnë njerëzit kur martohen është fakti se ajo që për ta ishte një tërheqje e madhe në fillim, që është dëshira fizike, është vetëm një pjesë e vogël e marrëdhënies së plot në martesë. Numri 3. Kjo është për të gjithë rinjt që po më dëgjojnë dhe nuk janë martuar ende. Vendimi për të martuar duhet të jetë një vendim duke qenë të informuar. Ndërsa lexoni këto vargjet e para, na krijohet përshtypja se Shulamitja po mëson shumë për Salomonin. Ajo po përpiqet vendos mbi bazën e asaj që ka mësuar, nëse Salomoni është njeriu i dur për të. Ajo po mëson shumë për të dhe ndërsa po i mendon të gjitha, po mëson si të mira dhe të këqijat. Të rinj, më dëgjoni pak, nuk ka diskutim se është e pamundur që ta kuptojmë plotësisht njeriun me të cilin po mendoni që të martoheni. Por duhet jetë qëllimi juaj që të hyni në këtë marrëdhënie të gjatë sa jeta me sa më shumë informacione që mund të merrni. Më besoni, do të keni mjaft surpriza të paqëllimta, nuk ju duhen edhe surprizat e qëllimta. Me qëra fjala, do të kaloni gjithë jetën tuaj duke mësuar për njëri tjetrin. Për këtë arsye Pietri u thot bashkëshortëve, ju burra gjithashtu jetoni me gratë tuaja me urtësi. Të rinj, nëse po mendoni që të martoheni, duhet merrni përgjigje për të gjitha pyetjet që keni më përpara. Pyetje si a do të bëjmë fëmijë? Nuk do ta besoni se sa shumë çifte më është dashur që të ndihmoj, të cilët kanë pasur debate vetëm sepse njëri donte fëmijë kurse tjetri jo, por nuk e diskutuan përpara martesës. Kush do të mbaj parat? Duhet ta sqaroni këtë patjetër. Duhet patjetër ta sqaroni këtë. E kuptoni çfarë po them? Këtu në 10-ën e vjetër kemi panoramën e një vajze fshati që edhe pse bashkëshorti i saj është mbreti, po përpiqet që të kuptojë se si do të jetë jeta me të dhe po i bën detyrat e shtëpisë. Ajo duhet marrë një vendim duke qenë e informuar. Dhe pastaj së fundmi, gjëja e fundit për cilën folëm tashmë, është diskutimi që paraqitja e jashtme as nuk duhet të egzagerohet dhe as të shpërfillet. Të krishterët në disa qarqe kanë idenë se nëse duke shumë i pashëm ose e bukur, atëherë nuk je shumë shpirtëror. Çfarë turpi? Dhe që në vargjet e para të kantikut të kantikëve, si Salomoni ashtu dhe Shulamitja na përshkruan si të bukur fizikisht. Salomoni kujdesej për aromën e tij, Shulamitja kujdesej për pamjen e saj. Dhe në kulturën tonë të sotme, ky është i gjithë diskutimi, por ne e dimë se bukuria nuk është vetëm e jashtme, por në të njëjtën kohë nuk duhet ta shpërfillim rëndësinë për ta bërë veten sa më të rregjës që të mundemi për njeriu që duam. Është e vërtet që njeriu sheh pamjen e jashtme, kurse Perëndia sheh zemrën, por me që jemi njerëz dhe jo Perëndia, na duhet që ta shohim pamjen e jashtme. Dhe nuk është gjë e gabuar që pamjen e jashtme ta bëjmë sa më të rrejse që të mundemi, dhe më lejoni t'ju them diçka. Bëjeni për njëri tjetrin, bëjeni për njëri tjetrin. Unë nuk dua të marr më shumë kohë për ta ilustruar këtë, por ngrihem çdo mëngjes për të shkuar në palestër. Gjë që nuk i pëlqen askujt. Dhe një pjesë e motivimit që kam është që të bëhem plak sa më vonë që të jetë e mundur. Nuk dua që gruaja ime të jetë e martuar me një plak. Prandaj po përpiqem të dukem sa më i ri që të mundem dhe stërvitem çdo ditë. Këtë e bëj për veten, siç e din shumë prej jush, këtë e bëj si rezultati i sëmundjes, në atë kohë e fillova. Por gjej kënaqësi të madhe ta bëj këtë për veten time, si mbajtësi i tempullit që Perëndia më ka dhënë, dhe për gruan time që e admiroj. Çfarë të keqe ka këtu?
Jini më të mirët që mund t'jeni për njeriun që doni më shumë. Amen? Tani do të marrë përqindje nga palestrat për çdo njeri që regjistrohet nesër, prandaj po, teksa e mbylli mesazhin e parë, dua që t'ju inkurajoj që të merrni kohë dhe të reflektoni për këto që mësuam. Ka shumë gjëra që Perëndia kërkon të na mësojë nga libri i Dhjatës së Vjetër, por duhet jemi të hapur për t'i pranuar. Dhe siç kam thënë më parë, kudo që të ndodheni në lidhje me martesën, Perëndia ju do dhe ka diçka për ju në librin e tij. Dhe ky libër në të vërtetë është një histori dhe çdo kapitull ndërtohet mbi kapitullin e mëparshëm, prandaj nëse ky kapitull nuk ju ka ndihmuar shumë, do t'ju ndihmoj kapitulli i pasardhës nëse qëndroni të përqendruar. Dhe e di që ka disa pasazhe shumë të ndjeshme në këtë libër, e kam lexuar më parë. Por ju premtoj se, dhe kjo është beslidhja ime me ju, nuk do t'ju vë në siklet juve apo miq tuaj në mënyrën si do ta trajtoj këtë material. Dhe së fundmi, ky libër është një libër për të ndihmuar çiftet e krishterë për të ndërtuar një martesë të fortë. Dhe gjëja e parë dhe më e rëndësishme që duhet bëni për të ndërtuar një martesë të fortë është që të jeni të dy në një mendje. Bibla thotë që të mos hyjmë në një zgjedhje me të pabesët. Kjo do të thotë se të krishterët nuk duhet të martohen me vetdije me jo të krishterët, por mund thoni e po unë tashmë jam martuar me një. Pastaj Bibla thotë që pasi të bëheni të krishterë, të qëndroni në atë gjendje ku ishit. Por pastaj duhet të fillojmë të lutemi Perëndis që bashkëshorti ynë do të vijë në besim. Disa prej ju burrave që sot po dëgjoni këtë seri me bashkëshorten tuaj dhe nuk jeni të krishterë, e dini gjën më të mirë që mund të bëni për martesën tuaj, më shumë se çdo gjë që mund t'ju them gjatë javëve në vazhdim, nëse do të bëheshit krishterë, do të ishit shpirt rabinjak në martesën tuaj. Mos do të thotë kjo se nuk do të keni probleme në vazhdim, jo, por do të thotë se tani jeni në një mendje për të përpjekur që t'i zgjidhni problemet nga e njëjta anë e medaljes. Ju nxis që nëse ju nuk jeni ndjekës të Krishtit, të merrni vendimin më të rëndësishëm të jetës. Nuk mund ta përfytyroni se çfarë do t'i sjellë kjo familjes suaj. Ju premtoj se do të ktheni kokën pas dhe do të thoni: gjëja më e mirë që bëra për martesën time ishte që unë pranova shpëtimtarin e gruas sime. Unë e pranova shpëtimtarin e bashkëshortit tim. Dhe tani ai është shpëtimtari im. Dhe që të dy bashk jemi një në besim. Shpresojmë që t'ju kemi inkurajuar me mesazhin e sotëm nga seria ime, çfarë ka për të thënë Bibla për dashurinë, martesën dhe seksin. Mbase na keni ndjekur dhe doni të dini më shumë për Biblën, për Perëndinë dhe se si mund të keni një marrëdhënie personale me të. Kjo marrëdhënie mund të fillojë që sot, nëse do të pendoheni për mëkatet tuaja dhe të ktheheni te Krishti si Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Kur e bëni këtë, Perëndia ju premton që do t'ju bëjë një krijesë të re, që do t'ju birësojë si fëmijën e tij dhe do t'ju drejtojë gjithë ditët e jetës suaj. Ndërsa e ndërmerrni këtë hap besimi sot, dua që t'ju inkurajoj që të lidheni me një kishë të zonës ose me ndonjë shërbes të besueshme dhe t'i tregoni dikujt që mund t'ju ndihmojë të rriteni në besimin tuaj të sapogjetur. Deri atëherë, Zoti ju bekoft dhe shihemi herën tjetër këtu në Moment Vendimtar.